Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na u patëm bo çardak pa parmak. Na thojshmi ai hoxha kështu i thojshmi ai le ta hajet vetën. Ai le ta shpjegoj, ai punë e ka me shpjegu, a na e kemi zakon me shku, na qysh e kemi nijet. Na nuk dishmi se mas gabimi duhet me bo teube. Ai na lutke neve ai zavenci i Muhammed Mustafa a.s. Na lutke neve me u bo njerëz, na u lutke neve me u hek prej adetit maxhupit, Na u lutke neve ai me u largu prej cërgazllëkit edhe gabellëkit na e baj e bejna, na e patëm ngul kamën veç me bo shka bojnë qerët. Na i pam, na i pam ato gra e, gra e burra e nuse, me dimija e me ta dimija të kësi, para, me, para një ndërtesës me një rrugë prej rrugëve, ishin qetër komb, ishin qetër milet, ishin qetër fe, ishin qetër din, ato nuk ishin na. Shkum me i kshir. Shkum me i kshir. 50 rom, 50 rome, ngjitën në horë të kësi në rrugë, në mesin e qytetit, 50.000 musliman shqiptar, publik me kshir ka përcajnë gratë e huja, fisit qetër, kombit qetër, miletit qetër, të edukatës qetër, kulturës qetër, me kshir, se mësja, ishin vesh, ishin vesh me dimija, 5.000 gjem, 5.000 burra. A ka ardhë dikush xhemat i ndershëm me na kshir për xhami, se sa mirë sot do ta falim xhumanë. A i po intereson dikuj sot se sa fjalë shkreta janë tu u bo në këtë, në këtë, në këtë xhami këtu. A po intereson dikuj me ardhë safin tonë xhamisë me pëlqy edhe me kshir shumë. Jo, kurkuj, veç neve po na interesojnë safat e huja. Veç neve po na interesojnë tabiatet e huja. E kemi vendos, e kemi vendos qejt çka të bojnë qerët. Jemi ba xhemat i ndershëm sahat, akrap sahatin dorën e huj, na thellin qerët ka po dojnë, edhe prap dalmi livdomi se shqiptari ashtë popull i pastër, po je i pastër, ti shkoni kshir maxhup, tu të orën, se ka, ka 4 orë, ka 5 orë, 50 temperatura rrinë, je i pastër ti, apo, je kom i pastër. Aja po, ai që s'po vjen me kshir ti e m'doket ma i pastër, mos të bel. Ai që s'po vjen me me marrë asnjë tabiat ti me mos të bel ma interesu për mbrojtjen e vetvetes prej adeteve tua. Vllazën të ndershëm, rini e nderuar, gabim jeni në emrin e Allahu Xhelle Xhelaluhu të jau tham. Ditën e kiametit e di, jam i vërtet se kam argumente, se Rasulullah a.s. ka thonë, do t'ju varni njani qetrit për qafe ditën e kiametit, tu i kërku, tu i kërku atij me thonë, pse ti kur e dishe s'ma thojshe, ja sot po jau thojmë, ditën e kiametit nuk do të takohemi ndoshta, do të jemi të lirë për njani qetrit, prej këtyve ngjarjeve katastrofale që po i ban populli edhe po rrit, edhe hala po rrin men e rritur, hala po rrin men e madh, hala po thot me ven e kam, edhe po e thërr hoxhën, me ja bo sunetin, se një sunet me ja bo, sunetin e pejgamberit, po, sunet diginje, sunet gingigang mazar ke po del, nuk po del sunet diginjaj, po del sunet viski, po del sunet shampanja, po del sunet konjaki, po del sunet pive mazarke, po i përzim kejt mo, apo, Se hoxhën e shkret e kemi gjetë. Ky popull e ka gjetë hoxhën e shkret pa mundshëm. E ka gjetë hoxhën e shkret pa shtet. E ka gjetë hoxhën e shkret pa mbrojtje. E ka gjetë hoxhën e shkret pa mbrojtën. E ka gjetë zhveshun. Ban me, ban çka dush. Qysh dush ban. E tani ato kur dulën me këti gje, neve na u dok se ato u knaqën, edhe ne nxorëm nusën, edhe ne nxorëm nusën e re me një vend, i qitëm me qika, me bija, me gra, me kejt, i qitëm me një vend, tu ka përcila për katon, me një shesh prej shesheve ku takon rrugë, edhe ne qitëm nusën me këti se ato qerët u knaqën, na s'u knaqëm. Harrum se ato s'kanë namuz e na kemi. Harrum se ato e kanë një gjo nuk e, nuk e ka emnin nder, a ne e kemi një gjo e ka emnin nder. Kejt harrum se ka vorr, kejt harrum se ka zot, kejt harrum se ka ezan, kejt harrum se ka bajram, kejt harrum se ka xhenaze ose neshir, kejt harrum na se ka ujë nxehtë me sapun, kejt harrum se këto si të hapur një dimshelen me pamuk, kejt harrum na se asë një njeri në gjithë, dhe në mbështjell me një qepi.